nëse na godasin sprovat dhe jemi duke bo gjënahe, ka ardhur dënimi i Zotit, po na vetdijson Zoti edhe po na këndell, po na kfill pak. E nëse jena mirë me Zotin e po na vinë sprovat, dije nëse Zoti po dën. Qysh po dën? Zoti ka ne dën e sprovon jetën e kësaj bote. Zoti ka ne dën e sprovon jetën e kësaj bote. Andaj pra, duhet me pas parasysh se këta që i dën Zoti i sprovon, e dini pse i sprovon? Se dën me ja uni zanin tu lutaj me i thonë, o Zot, ndihmon të ka lekit sprov. O Zot, më ka ra ky virus, largoma prej trupit tem, largoma prej familjes tem, largoma prej xhamatit tem, largoma prej venit tem, largoj edhe prej krejt rruzëve të kësor. Dën Allahu ty, po dën Allahu me tani zanin. Qohesh natën kur ti të flen, e Allahu po dën me të pa ty, të për ullur, të përgjëruar, të përlotur, duke lutë Allahun, edhe po knaqet Allahun. Po dënë Allahu me ta dëgju ty fjalen, astaghfirullah, të kërkoj falje, o Allah, më falo Allah, më falo Allah, më falo Allah. Po dënë Allahu me ta dëgju fjalen tane duke e thonë, o Allah, te këti pëndohem, po i bje pishman këtyre gabimeve, gjënaheve që i kom bot, dvogla apo të mëdhaja qufshë. Po dënë Allahu me ta një gjuhën tane duke u lag me dhikër, duke thonë subhanallah, elhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Fjalet ma të leta dhe ma të dashura tek Allahu gjellëshanuhu. Andaj pra mos u shqetësa. As mos u dëshpra nëse je mirë me Zotin, pse po të vinë sprovat. Po dënë Allahu ty me të adhon një ders, një mësim me thonë, o robi jem, a pishe sprovat sa të mlaje ti kom që po, të kom shti në radhën e pejgamberve se që shtu i pa ta sprovue edhe ma të dashurit e mi pejgamberet. Shikaj e në Nuhin a.s. Pejgamberi math. U sprovue në ma të dashurit e ti, në vladin e vetë edhe në gruan e vetë. Ose hajdi ma knena pas taj pejgamberet e tjirë, që shenë sprovue Ibrahimi, me ma të dashurin e ti me babën e ti, e lutë ka, o baba jem, mos i bashok Zotit, adhuroj e Zotin, e lutë ke, me zemër edhe me shpirt. Ose dhe pejgamber tjirë, deri te pejgamberi i fundit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sprova të një pasnishme deri sa edhe e përgjakën. Deri sa edhe e përgjakën në Taif. Deri sa çka e përgjakën edhe në betejën e Uhudit. Por çka ata çdo herë mas provave dilshin më të fortë. Dilshin edhe ma të mirë se sa që ishin para sprovave. Kështu du të me qenë edhe besimtari musliman. Andaj mos harroni se çdo njeri prej besimtarve mund të sprovohet në veten e tij, me smundje të ndryshme. Nga njëherë sprovohesh o vlla me mërzi, qohesh prej gjumit, krejt jenë rregull. Krejt jenë rregull, je quhe ke falë sabahit, nashta e ki xhamin afër në lagje, ke falë në xhami, kthehesh shtëpi mërzitën. I lodhën të qysh i pa disponum. E dini pse? Se Allahu po dënë me njëherë ma sabajt, kuro bereqeti madh me të pastruhe. Se deri sa ki mërzi, deri sa ki halë, deri sa ki brenga, deri sa ki dhembje, deri sa ki shqetësime, kërejnë gjatë qisa i kohë, nëse ti nuk shanë, nuk bërdet, nuk thënë, nuk bën gjona që si takojnë besimtarit ti e vetëm duke u pastru pe i gjënave, nashta thirët e zani drekes, Allahu akbar, edhe ti vjen drejt pa gjëna heq, se e pastru pe i sabajt se i ke pas do vujti do mundime. A ndodh kjo ndodh. Ka shumë njerëz që pyesin thotë, zdimër e tëna të mirat mi ka Zoti, po një far mungese disponimit, një far dhimbje kokës, një far lodhje, një far plagështie. Qëndro bënu i fort, sepse mas aty në sprovave, mas aty në provimeve, çka Allahu po dën çka? Me të ngritë edhe po dën me t'i falë gjënat. Mundet me u sprovu njeriu në familjen e vet, me ma të dashurit e tij. Mundet me u sprovu në pasunin e vet, mundet me u sprovu në farefisin e vet, në shokët e vet, në kojshit e vet, në vatanin, në dheun e vet mundet me u sprovu. Që shemi sprovu na me qindra vite, që kemi qenë të robruar deri 1999, elhamdulillah, Allah i shpërblet gjithë ata që kanë kontribu për me onë këtë ditë. Të gjitha këto vllazën janë sprova të dynjas, dhe këto janë më të lehta. Mirë po kemi edhe një lloj sprovave tjera që janë sprovat e dinit, sprovat e fesë. Sprovohet njeriu në fe.
Qysh mëret mos provon fej? Që tash mas xhamoje e kena i kindin. Me bo me lon dikush i kindin mos me fal është sikur me ju shkatrue familja dhe pasonia e tina. Me bo me lon i kindin sot. Mos me fal, apo nesër, apo gjatë jetës tone, nuk e fal i kindin, ka arnë hadithe autentike të vërteta se ai që e len i kindin me qëllim, është sikur me ju shkatrue familja tina dhe pasonia tina. Qa kishëm bo në vlazën dikuj që të ashti me hi flaka në kore i kindis. Na kishëm me lanë qka edhe namazin, edhe kishëm me dalë, i kishëm vonë për parësi familjes, mi a shpetu familjen. Mi a shpetu shtëpin se e ka 3-4 që të njetën ka mledhë të hola menze, e ka ndërtu, ka investu të njetën. E mire, sa i kemi na në për shtëpia tona, e në familje tona, e në i kindije, 2 i kindija, e 10 i kindija, 100 i kindija, mira i kindija nuk i faleq. A keni marë masa? A i në interesu me shpetu ata? E familjen e ti, e pasurin e ti, se nashtë e ki vlla, nashtë e ki motër, nashtë e ki nan, nashtë e ki bab, nashtë e ki shok tjetës. Por kjo është sprovë në din. A peshe sa njerëzit janë në rrugve, nuk e falin gjëmon. A ka sprovë më të madhe për ata që s'kan arsye të justifikueshme fetare, sheriatike me lon gjëmon. A ka sprovë më të madhe? Nuk ka. E me po me qenë ata antarë të familjes tonë, po flasë për gjinin mashkullore, atër sprova fatkesia është me e madhe se na ka godit brenda familjes. Ose ti zgjohesh me falë sabahin, edhe në shpitone si kur hajni, ka dalë, mos i ndes drita, tak. Edhe në banjë, ka dalë, mos e lëshavujt se për i qenë antarë të familjes. Thu që jetu e bona i krim, pse se krejtjen flejton, nuk u zënë shpitone me falë sabahin që duhet. Nuk u zënë me ledzu Kur'anin me zotë që është duhet. Mos e ngrit zonin. Ka dalë. Bismillahirrahmanirrahim. Pse për i qaj antarë të familjes? A peshe që është ka godit sprova në din. Se antarë të familjes ta kanë refuzu, ta kanë bojkotu, ta kanë sabotu sabahun. Runa zët. E me i pas të probleme, besëm një s'kem nevoj të në me dalë jashtë ta mureve të shtepis. Heq mos i këshirë tjertë. Jo filoni kështu, alani kështu, këtë dulë gjabë. O, ti tut këshiri, ma të dashurit nisja. Nonën tane, babën tane, e vlatët tu, gruën tane, vlazit, motat, pas ta i dilë të jashtë shtëpis. E të na oborin luge, shpinë luge, kështë e po dalë për pas taj rrugën e po i pas taj oborët e kojshive. Jo e tanën, se cilë i prej nesh. Se këj i met kështë është një kur nuk o regulluë prej koke, me thonë urdhën nga i pari shtetit, që u mbreta, monarka, princa, kretara, qa është aj? Edhe me thonë, u dha urdhën bo për kajtë mirë, kur së bo kështu? Po shka ka fillu e nga poshtë, duke shku la